Rikthehem sërish në studio, ndërkaq tani do të flasim për diçka krejt tjetër. Bashkë me neve në studio është Dardan Brahimi, koordinator i eventeve në Kolegjin Univerzum. Mirë se vjen. Në fakt bashkë do të flasim për eventin turnir në esports FIFA 2025. Fillimisht faleminderit shumë për ftesën, është me të vërtet kënaqësi edhe privilegj me qenë në studion e juaj. Gjithashtu. Univerzumi normalisht bashkëpunim me Federatën e-sports Kosova, ne kemi ndërmarrë një aktivitet goxha të mirë për trit e Kosovës, pra do më thonë kemi organizuar një turnir në njërën ndër turnire më të mëdha në vend për FIFA 2025, ku është një garë mes nxënësave apo maturantëve të shkollave të krejt Kosovës me studentët e Univerzumit. Kështu që po i sfidoni kemi sfiduar në këtë lojë për shkak se prime tani me këto lojrat e-sports janë të marrë një havë goxha të madh, jo vetëm Kosovë, po mbar botën. Edhe normalisht Univerzumi ka hapur dyer bashkëpunim me Federatën që me organizu një aktivitet të tillë. E kemi një pjesëmarrje, një interesim të jashtëzakonshëm, duke filluar nga shkollat e mesme, nga nxënësat e shkollave të Kosovës, po ashtu edhe për studentët tonë. Kështu që Univerzumi të mërkurën bëhet gati me i prit shumë ekipe prej shkollave të mesme, normalisht që kanë me u sfidu nga studentët tonë, edhe po besoj që kanë me fitu më i miri. A na tregon pak detaje se si ka me shku turniri, meqense do të jetë numër kaq i madh i pjesëmarrësve. Fillimisht duhet falendëruar normalisht Federatën që e kemi bërë këtë lloj aktiviteti. Shfrytëzorasi me përmend edhe për krastit tonë që na përkrajnë gjithmonë për eventet tona, duke filluar nga Red Bull Kosova, Ujë Rrugova, Burger Kingo, HyperAct edhe Eksportali. Turniri ka me fillu në ora 12 të ditës, po ashtu për organizimin e për brendimin edhe krejt është marrë Eksportal, ku po besoj që ka me qenë një aktivitet shumë i mirë edhe kjo shërben që Univerzumi, jo vetëm që shërben për çështje akademike, që jemi numër 1 edhe të fuqizuar nga Arizona State, po besoj që ka me qenë edhe pak a shumë vend atraktiv për tritet e reja të Kosovës që marrë me bu këtë lloj aktiviteti. Ti je unik, po i shkru në Doks, besoj që dhe gjithë ata që marrin pjesë. Ata gjithë që marrin pjesë kanë me qenë unik, kështu që edhe aktiviteti është unik. Interesim ka pas prej dy gjinive? Patjetër është, mu më ka bërë shumë përshtypje që për me kanë aplikuar dhe vojzat. Po se ndonjëherë hezitojnë mu marrë dhe me... Nuk hezitojnë, ta shenë thy këto barierat komplet. Kështu që është i hapur për krejt, Më ka bërë përshtypje për shkak se për me tritet dhe trijat ka nevojë për kësi aktivitete kreative dhe rekreative, edhe pse jo me arë krejt në Univerzum dhe me kalu një ditë fantastike ato me një. A ka me pas ndonjë shpërblim? Patjetër, këto deshta me përmend. Univerzumi me bashkëpunim me Federatën e e-sports kemi vendosur që për çmimin për vendin e parë me fitu një Sony PlayStation 5, kushdo që e ka fatin me fitu edhe tregon sukses. E fiton një person, pa? Vesh një person, për shkak se loja ka mullu një vësëni, kështu që keq shkollat kanë dërgu përfaqësues, kanë dërgu ekipe, sa për i mora disa informata që janë të bu përgatitet e nevojshme për shkollave pjesëmarrëse, që po besoj që kemi me kalu mirë. Unë s'jam shumë rrjedha me sport, po më intereson se çfarë sporti kanë me zhvillu atë. Kjo është turnir, për shkak për këto videolojra që buhen. Na zakonisht Univerzumi për edhe pse zhvillojnë ana jetën akademike, na normalisht që bujmë edhe aktivitete jashta kampusit edhe për komunitetin tonë për shembull. Për pavarësi e kemi pas turnirin në basketball, ku kanë marrë pjesë 17 ekipe për ndër të pavarësisë së Kosovës, normalisht shkollat e mesme. Pastaj kemi pas aktivitete për ditën ndërkombëtare të gruas, ku i kemi ndërruar edhe gratë police, gratë mjeke, kemi dërgu lule në onkologji kështu me radhë. E tash është rendi i trive që marrë me u kënaqë në Univerzum. Univerzumi është i hapur për gjithë, qoftë prej ata që mirë me akademi, qoftë edhe për gamera, edhe për krejt grupet e vendit. Besoj që kjo pak është edhe imponuar nga këto kërkesat edhe... Fiks, këtë trend është të jetë shumë shpejt, jemi të jetu në kohën e ChatGPT-s, inteligencë artificiale, e-sports, kështu që Univerzumi ka hapë dyert edhe jeni shumë mirësor dhe ju marrë për cilë aktivitetin tonë. Patjetër, derisa jemi edhe këtu për të folur për këtë aktivitet, që e thashë që përveç pjesës akademike, aktivitetet janë të shumta, edhe në këtë pikë po më intereson që sa është interesimi për të marrë pjesë, edhe a vrej ndonjë dallim i madh në një fushë të caktuar. Fiks, pyetje shumë e mirë. Univerzumi e ka dhe qeverinë. Përveç që na normalisht e zhvillojnë pjesën akademike, na e kemi edhe qeverinë studentore, ose këshillin studentor, që numërojnë mbi 55 klube aktive në Univerzum. Tu fillu prej klubin e basketbollit, studentat që zhvillojnë, ta është edhe klubin e e-sports, që klubi studentëve e ka organizuar këtë turnir, po ashtu kemi shumë aktivitete
rekreative, hiking për shembull, shëtitje, ekskursione. Kjo bëhet veç me pasuru jetën e tyre akademike që me pas një përvojë unike, që që kena na Univerzum. Dhe në fakt, duket një gjetje shumë e mirë, ajde edhe për me shku studentat në Univerzum, që sot natyrisht është shumë e rëndësishme edhe kjo pjesa kreative, nuk edhe të përballësh pak në teren me gjëra që i prek. Fiks, na kur e kemi bu shkollën për 1 orë gjys, ka pos një aplikim të jashtëzakonshëm prej maturanta apo edhe për studentët, për shkak se për ne jemi të ju ofruar mundësi të jashtëzakonshme. Pse ju deri dje me mësu që është të përshani ligjërata, pastaj mas ditë e marrë me relaksu pak në Në fakt, ne kemi mendu që të rinj tash janë pak shto me ChatGPT, kanë qef me dalë ma shumë, po në fakt nga kjo që po tregoni ju, po m'jap shumë pozitivitet, besoj edhe Amirit, edhe po mdoko që gjithë shka po ndodh ka te Kolegji Univerzum. Gjithë shka ndodh, zhvillohet jetë akademike, zhvillohet jetë profesionale, po zhvillohet edhe jetë rinore që për ne është diçka që të ndodhë një mrekullin kostum. Me të pyet si i ri, do të thotë, a mendon që në përgjithësi mungojnë këto aktivitete? Nuk po flasim për këtë konkurencën mes universiteteve, por në përgjithësi, në vendin tonë. Jemi të jetu për në meni ko që i riu nuk ka qef tash veç që është akademiko dhe diçka, po duhet për në me dhe i riu me u relaksu, me gjithë vetën, qoftë në universitet, qoftë me shoqëni dhe kështu më radhë. Që për në me janë na aktivitetet që jemi të i bu, jam për e me shumë mirësora për petrive edhe treja që i kena më në kampus, po më ka bu një përshtypje që për një me po kena dhe interesim prej jashtë, prej shkollave të meset që për një me... Kjo flet besoj për të nevojën që të ketë më shumë aktivitete. Ka nevojë shkolla duhet me bu aktivitete rekreative edhe na si universitet edhe krejshë, që për një me i riu emeritan se kemi një rini do studenta, maturanti, kemi të jashtëzakonshëm, kështu që për një me meritujnë. Se prapë ndalim këtu, po duhet do këndvështrimet tua si i ri edhe me që po e shoqërinë shumë në rrjedha të këtyre. A mendon që ka kaq shumë vend sot të hidhen kritika karshi të rinjve? Ka. Pajtona plotësisht. Për shkak se na në Kosovë para gjykon të rrit, për shkak se veç duhet me mësu, po është në rregull, duhet me mësu njëri, po pak duhet me gjeti ku me u relaksu me dal. Për shkak krahas këtij turnira kena pasur turnir CS2, kanë marrë pjesë për Counter Strike, kështu që për ne tash na nuk e kena fokusin veç te e-sport, po i kemi edhe për shembull klube të tjera, për shembull vajzat bëjnë aktivitete ndryshme, që komplet bashkë munduam me bu një balancim të tërë. Çfarë aktivitete tjera? Për shembull na kemi pas para 2 javë Prishtina Fashion Night, ku për shembull vajzat e dizajnit të modës, studentët tona i kanë bërë i kanë bu kreacionet e veta, i kanë dërguar në eventin më të madh në vend. Pastaj kemi aktivitete tjera, bamirëse për shembull dërgojna fone për bamirësi në spitalin e pediatrisë, lloj aktivitete. E kena bënë një aktivitet për ditën ndërkombëtare të gruas, kemi falendëruar stafin e shëndetësisë në kolegji, gratë police, kemi dërguar lule për shembull në një shkollë në Prishtinë, ku për një me kontributi të tyre është i jashtëzakonshëm. Edhe jemi të na në Univerzum është studentin qendër, edhe për me është krejtësisht, edhe për shembull na kemi përvoja për Arizona State University, edhe për partneritetet që na kena mi 220 universitete që kemi partneritet që i dërgojna studentat jashtë vendit për bursë ndërkombëtare 100%. Kështu që për me edhe ata që bojnë aktivitetet atje, na pi marrin, pe i brendojna, muj me thonë, edhe pe japu ma të mirën e mëndshme për studentët tonë. Si koordinatori eventeve, në çka keni vështirësi gjatë organizimit këtyre eventeve, që ndoshta kishit pas dëshirë me bo thirrje që... Nuk isha shfaq sfida për shkak se për me na veç pe bojna idenë, edhe po mi pritet për krejtë, se për me ka shumë mungesa për jashtit për kësi aktivitete. Kështu që është një ndër aktivitetet më të mira që na pja dolën vetë, patjetër. Është mbështetja besoj e Univerzumit që mbulon shumë po. Cili prej këtyre aktivitete po themi ju ka përmbushur më shumë si trim? Krejt, po e kisha veçu kë aktivitet ka me ndodhë mërkurën, po e kisha veçu turnirën e basketball që kena po për pavarësinë e Kosovës. Ka qenë simbolik, ka qenë atmosferë e jashtëzakonshme, kështu që këtë rritë dhe të rejat kanë marrë pjesë, ka qenë diçka fantastika madhështore. Çka ka më pas aktivitete tjera, apo se për shembull një lidhje interesante kish mund të qenë me diasporën tash që vjen? Ja kisha lënë pak pikë, po e kena na panajirin e karrierës për studime jashtë vendit, ku kretë universitetet partnere që kanë marrë në Univerzum, edhe kanë me shfaq ato benefitet, edhe ftesat që kanë i bu për me i marrë studentat Univerzumit, me shku atje me studiu jashtë vendit. Sa ka interesim që studentat shkojnë jashtë? Muj me thonë 99%, për shkak se është fat që unë vetë kam qenë student i Univerzumit, për ndryshe kam qenë përfituesi bursës në Portugali, kam studiu në Portugali me bursë. Pse zgjodhe Portugalin? Për shkak se më ka pëlqyer shumë, për shkak të lojtarë me fond botërore Cristiano Ronaldo. Prapë të sporti, a? Edhe atje, po nuk e kam taku. Se ke taku, Ama për me,
përvojat që bimajnë në universitetet evropiane me bursat plota që është të jepë univerzumi, kur po vinë, na po knaqemi direkt për shkak se është një ndryshim i jetës komplet. Çka ke përfitu ti saktësisht pra? Gjithçka. Gjithçka tu fillu prej jetës akademike, private, personale dhe deri që më ka bu me pas besim ma shumë vete dhe me i kthy ketë ato barirat. Portugalina kena po veç televizor ose diçka, po kur kena zbrit ato ka qenë periudhë e jashtëzakonshme. Shka t'ja përshtypje nga ajo kulturë? Kultura portugeze është kulturë shumë e mirë, për shkak se janë shumë njerëz mikprica, universitetet i kanë top universitete, edhe të presin shumë mirë, e dojnë, domethënë, i dojnë njerëz të Kosovës, edhe në luftë, ju e dini që në 88 në 89 shteti portugalisë ka qenë i pari që ka dërgu forcat e armaturës, kështu që ka qenë ndërlidhje shumë e mirë. Shumë e kështu ja kisha rekomanduar çdo triu që është në univerzum dhe që don marrë në univerzum, hajde në univerzum edhe shkoni kudo në Evropë me bus plot. Po normalisht aktivitete, edhe po normalisht siguroni. Kontributin me jap këto. Ja kemi bërë si vend, ja kemi bërë kësaj rinie fantastike, edhe për një me rezultate që jenë të arrit në univerzum, na po knaqemi shumë. Do të ti nuk ke shqyrtuar fare këtë mundësin që ja me qëndrua me vazhdu. Absolutikisht, ja kemi bërsh Kosovës, më ardhë, mi pru përvojat ma të mira në Kosovë, edhe nesër masë kur vjen një ri, une lena shumë mirë kur ja të regoj përvojën time që e kom pas atje, po normalisht do me punu për këtë vend edhe me esë për pora bashkë. Shumë mirë, me dëgju një tri me këtë mesazh. Po, shumë entuziast, shumë pozitiv për Një thirrje për fundje Ilien. Ju kisha bu thirrje, këtë rive dhe tre javë që për me kanë ondër, mos heqni dorë për ondra t'juja, univerzumi është për me unik, falë që është fat për neve, për Kosovën, për arsimin e ranë Kosovë që kemi lindi një marrëveshje me top universitetin e Amerikës, Arizona State University. Unë e di që rruga e suksesit ka sfida, po për me është mi arrit qëllimit me i hek të barri dhe me jesë për para. Kemi një rini t'jashtëzakonshme fantastike që për me ka me zhvillu këtë vend dhe kemi me jesë për para bashkarisht. Po, se edhe në fada një pyetje tjetër. Ska problem. Unë do ashta për fund edhe një herë me cek që do ata është 30 prill nga ora 12. 30 prilli është vendi gamerave në univerzum. Jo rasisht, a? Jo rasisht. Kanë me zbarku këtë gamerat ma të mirë që i ko Kosova pjetrive, edhe po besoj që kam e qenë aktivitet fantastik. Dardan, me që ki këtë përvojën nga jashtë, çka dallon një student i Kosovës prej të tjerëve? Absolutikisht, unë e mëj me thonë që veç janë ma të mirë studentat e Kosovës. Absolutikisht. Përgatitur po? Gjithmonë. Pra vetëm duhet mundësia? Unë e po flasë për univerzum, nuk e di për universitetet tjera. Kur shkoj studentat, qa që nga bojnë më një krenar sa që me rezultate janë top. Ti vetëm se këndi asë njerë inferior. Absolutikisht, bili shumë maj mirë se ta, shumë maj mirë se portugest. Po na vjen shumë mirë dhe nuk dyshojmë që kemi të ri që janë të përgatitur dhe natyrisht vetëm duhet një mundësi më madhe që ndonjëherë në këtë Kosovën tonë të dashur nuk e gjej. E ka beku zoti këtë vend me rini, kështu që jemi bashkë, univerzumi është i hopur për gjithë, hajde ne me 30-in për gamera, pastaj kushdo që ka qef me studiu me përjetu një përvojë ndërkombëtare, dyrt janë hapur. Faleminderit shumë, Dardan. Faleminderit shumë juve, faleminderit shumë.